Mirama Forca, Mirama Zonja dhe Zotni, Mirama Fitore. Të nderuar qytetar, Forca Re Demokratike ka pas guxim që të marrë komunën e Ulqinit para falimentimit. Qytetar të nderuar, të gjithë e dimë se populli i Ulqinit nuk ka shkatru Kryporen, nuk ka shkatru Valdenosin, nuk ka prish Hotel Galebin, nuk ka prish Jedranin, nuk ka prish Lidon, nuk ka prish Grand Lidon, ju nuk i keni prish ato, as ekonominë e katërkollës. Qytetar të ndëruar, ato që kanë ushequr 5 vite, ato që kanë ushequr 15 vite, kërkojnë përsëri votën e juaj, ato nuk e meritojnë, ata ta kishin meritu e kishin ushequr shumë më mirë se deri tash. Për 2 vite, na kena fillu të konsolidojmë buxhetin, të bëjmë përgatitje për investime në infrastrukturë, kena gjetë investitor dhe shumë shpejt do të fillojnë investimet në turizëm, përmirësimi e akomodimit privat edhe në bujqësi. Të nderuar qytetarë, prej kësaj foltore dua të ftoj prindërit që të tërheqin fëmijët e tyre pra e saj partije e cila përmend Taraboshin dhe nuk i mjafton Shkodra, por don të djek edhe Ulqinin. Të nderuar qytetar, komuna Ulqinit ka humb shumë dhe ne, por nuk i ka humb të gjitha. Ne kena dy mundësi, ose të zgjedhim rrugën drejt humbjes, ose të zgjedhim rrugën drejt zhvillimit. Prandaj, të gjithë duhet të votojnë numrin 5. Forca është e vetmja rrugë drejt zhvillimit. Urime me 26 janar të gjithë të rrumbullaksojmë numrin 5. Me 26 janar të gjithë do të festojmë. Zuar, deri në fitore!